Ky i moshuar nga selita e mirëditës mund të konsiderohet si simboli i jetëgjatësisë, duke i referuar vështirësive të shumta që ka kaluar në jetë. Mark Margini festoi 100 ditorin e lindjes, ndërsa thotë se nuk e kishte menduar kurrë se do të vinte kjo ditë. Me vujtjet që kom vujtë unë, nuk e menoshëm se do të jam rënë kësaj dite. Jeta e Markut ka qenë një kalvar vuajtjesh dhe mundimesh. Ai tregon se ka marrë 2 herë armët, duke u plagosur në luftë për mbrojtjen e Trojeve. Por historia e tij nuk mbyllet me kaq. Vite më vonë ka bërë burg, pasi nuk ju bind sistemi të egër komunist. Kone e zokut e majmen. Po, e majmen. E Italin, prapë majmen. Me Itali kom qenë në mol. Pse të arrestuar? Agitacione provokon, thoshën ata. Sa vjet ke bën burg? Kom vënë 5 vjet. E 5 u falën, 10 kom qenë. Historia e këtij 100-vjeçari ka tërhequr edhe vëmendjen e Papa Franceskut, i cili përmes i peshqvit të mirëditës, Monsinjor Gjergjmeta, i përcolli bekimin apostolik. Dhe Papa i uron shnet mirë, qetësi shpirtit dhe çdo të mirë të tjetër. Familjarët e 100-vjeçarit sot janë mjaft të lumtur për virtytet e trashëguara nga Mark Margini. Bujarin, besën, menqurin. Historia e Mark Margini do të mbetet gjatë në memorin e të gjithve si simbol i rezistencës në disa periudha mjaft të vështira që ka kaluar vendi ynë.